Me aktin e fshet normativ, Edi Rama i ka shkurtuar investimet në arsim, por ndërkohë i ka dhënë Safet Gjicit 1.5 milion dollar për një punë, për cilën ai ka lidhur një kontratë jo me qeverinë, por me vetëm me Universitetin e Durrësit. Nëpërmjet kompanisë Kevin Construction, Safet Gjici ka lidhur kontratë prej 5 milion dollarësh me këtë universitet, i cili, sipas dokumentave të tenderit, duhet të financojë plotësisht nga të ardhurat e vetë universitetit. Në vend që të shlyej rreth 240 milion dollar detyrime të prapambetura, të konstatuara nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, qeveria e Tiranës mbush xhepin e Safet Gjicit me 1.5 milion dollar për një projekt për cilin ajo nuk ka asnjë detyrim.